Pas përfundimit të procesit të konstituimit të Kuvendit të Kosovës, presidenti Vjosa Osmani ka nënshkruar dekretin që i jep mandatin Albin Kurtit për të formuar qeverinë e re. Sipas kushtetutës, mandatari i jepen 15 ditë kohë për të paraqitur përbërjen dhe programin e kabinetit në kuvend, ku për miratimin nevojiten së paku 61 vota. Lëvizja Vetëvendosje ka fituar 48 vende, duke detyruar Kurtin të kërkojë koalicion me partitë e tjera për të arritur shumicën. LVV ka shprehur dishmëri për bashkëpunim me pakicat jo serbe, të cilat përfaqësohen me 10 deputet, por ka vendosur të mos negociojë me PDK në listën serbe. Albulena Haxhiu, nën kryetare e Kuvendit dhe deputete e LVV, tha se partia është hapur për koalicion në të gjitha partitë e tjera përveç 2 forcave të përjashtuara. Në rast se Kurti nuk arrin të sigurojë shumicën, presidenti Osmani brenda 10 ditëve duhet të konsultojë partitë për të caktuar mandatarin e ri që ka gjasat më të mëdha për të formuar qeverinë. Nëse edhe përpjekja e dy dështon, kushtetuta e obligon presidentet të shpallë zgjedhjet e reja parlamentare, të cilat duhet të mbahen brenda 40 ditësh. Ky proces reflekton mekanizmat kushtetues që synojnë të ruajnë stabilitetin institucional dhe të sigurojnë vazhdimsinë e qeverisjes në vend.